Herë të parë, një president i Izraelit viziton Shqipërinë. Ai u takua me kryeministrin Edi Rama dhe presidentin Bajram Begaj. Cili ishte qëllimi real i kësaj vizite? This is a historical visit. We have been waiting for it for a long time. Kjo është një vizitë historike. Kemi kohë që e presim. Izraeli dhe Shqipëria kanë marrëdhënie diplomatike që nga viti 1991, gati 34 vite. And this is the first time that the head of state of Israel is coming to Albania. Është hera e parë që kreu i shtetit vjen në Shqipëri. Qëllimi i parë është njohja e marrëdhënieve të veçanta midis vendeve tona dhe që të japim jo vetëm vëmendjen, por edhe të njohjes së miqësisë së veçantë midis vendeve tona. Not only attention but also recognition of the close friendship of our countries. Në 34 vite të raporteve diplomatike mes Shqipërisë dhe Izraelit, si janë sot këto marrëdhënie? Nën këndvështrimin tuaj. Israel and Albania have a long history together. Izraeli dhe Shqipëria kanë një histori shumë të gjatë bashkë. Fakti që shqiptarët shpëtuan hebrejt gjatë Holokaustit të luftës së dytë botërore na bën të themi që Shqipëria ka një rrezë drite në një kohë të errët që ishte Europa. E kujtojmë dhe e vlerësojmë shumë. We remember it and we cherish it very much. But our good relations did not stay in the history. Por marrëdhëniet e mira nuk mbeten vetëm në histori. Her pas here gjatë historisë kemi parë raste ndime dhe simbole të kësaj miqësie. And the tokens of and gestures of this friendship. Only recently we can see in 2019. Vetëm kohët e fundit në vitin 2019, kur Shqipëria përjetoi tërmetin e tmerrshëm fatkeqësisht, Izraeli u ofrua për të ndihmuar. To reach a hand and to help in 2022 after the cyber attack Israeli në vitin 2022 pas sulmit kibernetik, ekspertët e Izraelit erdhën dhe kanë ende marrëdhënie të mira pune me ekspertët tuaj, duke ndihmuar dhe ana sjellta. Ne shohim mbështetje nga shteti i Shqipërisë me vështirësitë që po has Izraeli. So I think that the relations are very good in every level that you can think. Both in the political level but also in the people to people. Mendoj se marrëdhëniet janë shumë të mira në çdo nivel që mund të mendosh, si në atë politik por dhe mes njerëzve. E ndiej çdo ditë si ambasadore këtu, meqë kam 2 vite që po jetoj në Tiranë. Ndiej shumë mbështetje dhe sjellje shumë të mirë ndaj Izraelit. Very good attitude towards Israel. Si po ndikon situata aktuale e sigurisë në Izrael, në vendet e rajonit, po edhe konkretisht edhe në Shqipëri, ka patur një ndikim të drejtë për drejtë situata e sigurisë? The last 11 months were very challenging for Israel. 11 muajt e fundit kanë qenë shumë të vështirë për Izraelin. Jam e sigurt që jeni informuar për sulmin e tmerrshëm që përjetoi Izraeli më 7 tetor. Në Izrael e përjetojmë edhe sot. Nuk është diçka që nisi dhe mbaroi më 7 tetor.